Do të kalojmë pikërisht tek lajmet roz që i quajmë shpeshherë, apo tek informacione, studime, teknologji, sport e gjithçka tjetër. Për këtë lidhemi me Lorin. Lori, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi Arjola, mirëmëngjes të gjithë shikuesve, një mëngjes të mbar edhe një ditë të mbar të gjithëve. Le t'ja nisim njëherë me lajme të ndryshme të showbizit dhe jo vetëm. Dhe sigurisht, pos dita e parë e shkollës nuk mund të linte më njanë personazhet e njohur të cilët kanë çuar fëmijët e tyre në shkollë. Le t'ja nisim me Bora Zemani dhe birin e saj Arbor. Bora Zemani dhe Arbori janë përgatitur për ditën e parë të klasës së tretë, e nga portreti, Arbori duket shumë i lumtur. Arbori lezetshëm i Borës. Normalisht, po. Përveç Borës, unë besoj ka patur shumë prindër që kanë shoqëruar, pak të në Instagrami im është mbushur praktikisht me prindër të cilët çonin në shkolla fëmijët e tyre. Nuk e di, Fiori Darda merdi në mendje tani që po flisja. Po, po, edhe Fiori ka qenë një nga personazhet që ka çuar të voglin e saj në shkollë. Gjithashtu, Rudina Hajdari ka qenë një personazh tjetër i cili i ka uruar suksese të voglës e saj si Hanës, që nisi dje klasën e dytë. E me sa shihet, mami Rudina duket shumë e lumtur për si Hanën. Në i herë më shumë gëzojmë prindrit se sa fmi. Po, shumë e vërtet, shumë e vërtet. Po. Fatma Gjimali me djalin e saj Kian shihet në këtë foto, ku mami Fatma ka bërë një urim të lezetshëm për të gjithë fëmijët, ose kalavichat, si që quan ajo me përkëdheli. Injani dhe Genci Fuga janë dy personajet e fundit që kisha zgjedhur për sot, me anë të postimit të tyre për vajzën e tyre të vogël, e cila ka nisur shkollën. Vajza e tyre e vogël Stina duket shumë e lumtur pranë prindërve të saj. Bukur, këto ishin prindrit të cilët në showbizit, sigurisht të cilët ka shoqëruar fëmijët e tyre në ditën e parë të shkollës, ndërsa unë kam parë, apo jo, besoj ma konfirmon ti, Lori, që je më shumë eksperte se sa unë, kam parë edhe shumë personazhe që kanë postuar, ata që s'kishin akoma fëmijë, ndoshta kanë postuar edhe veten, praktikisht. Po, po, ka qënë dy nga personazhe që vura reun, që bënd pak... Jehon edhe në portale, ishte pikërisht Angel Shkira edhe Dafina Zeqiri, të cilat ishin bërë nostalgjike ditën e djeshme në ditën e parë të shkollës dhe kishin postuar disa foto nga fëmijëria e tyre nga dita e parë. Kurse mua më bëri përshtypje Evi Riçi që është shoqja ime më e mirë, që kishte postuar pikërisht një album të gjërë me foto nga fëmijëria. Mua nuk më shkoi mendja të bëja këtë postim, po shijova le të themi të gjithë postimet e miqve të mi. Ndërsa, kemi diçka tjetër për të folur? Pa tjetër, Arjola, lajmi i dytë që do të përcjellim këtë mëngjes, vjen nga një studim i Universitetit të Notre Dame, i cili ka lidhje me një zbulim që ata kanë bërë për alarmet e përsëritura, të cilat kanë gjasa të kenë personat, pra që kanë vënë disa alarmet të një pas njëshme, kanë më shumë gjasa të kenë një ritëm më të lartë të zemrës, në krasim ata që ngrien me njëherë. A, po më ndëmë për mëgjesin, thash alarme për bomë, moj Lori. Jo, alarme të mëgjesit. Alarme të mëgjesit që nga lajmë të mamë për neve. Si do të kjo lajmi që kush vë disa alarme? Kush vë disa alarme të një pas njëshme? Besoj nga pak të gjithve nga ka ndodhur që të vëm disa alarme sa i mëgjesi është pak shu i lodhë shumë për të zgjuar. Lori, sa ke filluar të vështi për shumë që e ke eksperiencë të re? Unë me një tek alarm zgjohe me njerë. Lori, që dhoni ju është shenja e peshores njësoj si unë, edhe unë Lori me një tek alarm zgjohe me njerë. Jemi njerë që përgjegjëm adel dhe gjumi shpetë si duke. Jemi zorisht e mëgjistit. Tjetër për qëfar do të flasim? Një lajmi tret, Arjola, vjen lajmi tret dhe i fundit për sot, vjen pikërish nga telenovela të cilën e përmëndën pak dje, po që duket se ka një episod të ri edhe sot, bëhet fjalë për Toti dhe Blazi. Me sa duket përgjigja e avokatit e Ilari Blazit pas intervjisës dhënë nga Toti në Corriere della Sera, nuk kam betur bosh. Avokati i Ilari... Kusht të falë sot, Olori? Urdo? Kusht të falë sot? Pa tjetër, Arjola. Sidomos këto personajet e famshëm të ekraneve italiane. Ilari ka par, deklarata bombe ti ka qënë se Ilari ka par gjëra në vitet e fundit që mund të shkatrojnë rreth 50 familje, thot avokati. Këte ka thënë Ilari Blas? Ka thënë avokati i Ilarit, po.
E kush e di se çfarë do dëgjojmë tjetër nga kjo histori, nga kjo telenovel, që me sa duket, që ka një serial gjatë. Një serial i pafundëm praktikisht. Megjithatë duket se edhe italianët parapëlqejnë shumë të merren me showbizin edhe të merren pak edhe me jetën e personazheve dhe celebriteteve pikërisht në Itali. Megjithatë gjë ndodh edhe me këtu, këtu dua të them në Shqipëri. Shoh një interes të paparë për showbizin shqiptar më shumë se sa të huaj, si duket jemi të dhënë edhe ne pas personazheve të cilët janë të famshëm këtu në Shqipëri. Ja, po, po, do mbetemi sërish në vijim, në ditën e vijim, me personazhe të showbizit shqiptar, por dhe jo vetëm. Po do fokusohemi më shumë te showbizi shqiptar që kemi edhe pak më shumë interes. Dhe në fakt sot do të fokusohemi gjatë e gjërë të showbizit shqiptar, sepse pjesën e fundit të programit do të diskutojmë ato se çfarë ka ndodhur në showbiz për gjatë, le të themi, javëve që kemi lënë pas, po mbi të gjitha se çfarë pritet të vinë të reja.